Nëse Kurani ka ardhë në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë si faleshin njerëzit para kohës së Muhamedit alaihi salam. Duhet ta dish që namazi ka qenë edhe tek pejgamberët para Muhamedit alaihi salam. Profetit e Zotit, pejgamberët e Zotit kanë falë namaz. Allahu i lartësuar çfarë thot në Kur'an për Zekerian alaihi salam? وهو قائم يصلي في المحراب dhe ai ishte në këmb duke u falur në mihrab pranë vend faljen e tij. Zoti i gjithësisë për Mërjemën alayha salam çfarë thot? Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. O Mërjemë, bindi u Zotit tënd. Bjerë në sejde dhe në ruku me ata që binë ruku, pra me ata që falen. Namazi, Muhamedi a.s. kër është fal me Gjibrilin, i ka treguar Gjibrili që kjo është koha pra e namazit për ty dhe për pejgamberet para teje. Pra gjë që tregon qartë që këto kohë namazi kanë qënë edhe kohët e namazeve për pejgamberet para Muhamedit a.s. Pra gjithë profetet e Zotit kanë ardhë për t'i ftuar njerëzit që t'adhurojnë Allahun e lartësuar një të vetëm. Dhe namazi është shtyllë për adhurimin e të madhit Zotit.